Përshëndetin zënës së dashur, mirë se po takohemi në lëndën e teknologjisë me mua arsimtarin Islam Sediu. Sot do të flasim për njësinë mësimore, dimensionimin dhe kuotimi i objekteve në programin AutoCAD. Rezultatet e të nxënjes të njësisë mësimore. Nxënësit në fund të orës mësimore duhet të përdorin programin kompjuterek CAD për realizimin e ideve praktike, ilustrojnë objekte me përmasa të caktuara, bëjnë kuotimin e objekteve të ndryshme. Shiriti i veglave për kuotimin e objekteve, dimenzion. Të gjitha veglat të cilat gjinden në shiritin dimenzion shërbejnë për kuotimin e objekteve. Vegla për kuotim liner, horizontal, vertikal dhe pjerët. Mandej vegla për kuotim paralel me objekte. Vegla për kuotimin e rrezës së rrethit. Vegla për kuotimin e objekteve në kënde. Vegla për kuotimin paralel me prerje, vegla për editimin, ndryshimin e tekstit të kuotimit, vegla për editimin, ndryshimin e kuotimit ose dimensioneve, vegla për freskim, vegla për rregullimin e parametrave e kështu me radhë. Këto pra janë disa prej veglave për kuotim. Në kuadër të shiritit të veglave për kuotimin e objekteve, dimension, do të japim sërim lidhën me veglën për rregullimin e stileve të kuotimit. Pasi të klikoni në veglën për stilet e dimensionimit, Dimension Style, fitohet dritarja Dimension Style, Style Manager. Nëse dëshirojmë të krijojmë stil të ri të dimensioneve, klikojmë pullën New. Nëse mendohet të modifikohet apo ndryshimin e parametrave, stileve të kuotimit, atëherë klikojmë pullën Modify. Nëse hapësira punuese, Workspace, është si pas 3D modeling, për të fituar dritaren e mësipërme, duhet ndjekur këta hapa. Zgjedh mënyrë anatot dhe në të djath të shiritit dimension, klikojmë shigjetën fitohet e njëta dritare për kryimin apo ndryshimin e stileve të kuotimit. Koordinatët në AutoCAD, ekrani vizatimit në AutoCAD njëhet me sistemin koordinativ që përdoret në geometri X, Y, Z. Fillimisht hapim AutoCAD-in, pastaj pas hapjes duhet kontrolluar njësia mase cila është në funksion, zakonisht është në inch, kështu që për të rregulluar shkojmë format units, hapet faqja dialoguese driving unit tek installation shell. Nëse e kemi në inch e zgjedhim milimetrës si në figurën 1.1, pastaj shkojmë OK. Gjithashtu AutoCAD e njeh në milimetra në mënyrë automatike nëse hapim një faqe të re si në figurën 1.2. File new account. Pra nëse në fletën punuese të parën kemi zgjedhur milimetrat, nëse krijojmë pra në një dokument të ri, atëherë automatikisht do të na njeh në milimetra, nuk kemi nevojë ta rregullojmë për herën e dytë. Që të vërehet më mirë vija, duhet të aktivizuar në shiritin e veglave që gjendet poshtë Show Height Line Height, që të duken pra vijat më mirë, ne mund t'i bëjmë ato në më të theksuar ose më të trasha. Detyrë shtëpie, paraqitni një objekt të çfarëdoshëm me dimensione sipas dëshirës tuaj dhe të bëhet kuotimi i tij. Por hulumtime tuaja mund të bazoheni tek udhëzuesi i mashtit që gjendet në linkun e më poshtëm. Miropafshim nxënës të dashur, faleminderit për vëmendje, shihemi në njësinë e radhës.